Nuk ka rikthim të regjimit të vizave për shqiptarët. Delegacioni Bashkimit Evropian në Tiranë e quan këtë një keq informim dhe sqaron se çfarë është ETIAS, një sistem i automatizuar që është duke u ndërtuar dhe ende nuk është në përdorim. Ai pritet të vihet në punë në fund të vitit 2022. Atë duhet ta përdorin jo vetëm shqiptarët, por 62 shtete që udhtojnë pa viza në Schengen, të përfshihen amerikanët, kanadezët apo edhe australianët. Autorizimi ETIAS nuk është një vizë, thot delegacioni i Bashkimit Evropian. Shtetasit e vendeve me liberalizim të vizave, sikundër se Shqipëria, do të vijojnë të udhtojnë pa viza në BE, por thjesht do të kërkohet të marrin një autorizim nëpërmjet ETIAS përpara se të udhëtojnë. Nuk është e nevojshme që udhëtarët të paraqiten në një konsullat për të bërë një aplikim dhe nuk merret asnjë dhënë biometrike. Aplikimi online ETIAS plotësohet brenda vetëm pak minutash. I vetmi dokument që ju duhet për të aplikuar në këtë sistem është pasaporta e vlefshme. Kostoja për të marrë një autorizim ETIAS është 7 euro për person, ndërsa ata 9-18 vjeç përjashtohen nga pagesa e kësaj tarife. Pas miratimit, autorizimi ETIAS është i vlefshëm për 3 vjet, për një numër të pakufizuar hyrjesh në të gjitha vendet e zonës Schengen. Pra, nëse brenda 3 vjetësh udhëton disa herë, autorizimi mjafton ta marrësh vetëm një herë dhe jo për çdo udhtim specifikisht. Bashkimi Evropian thotë se përmes këtij sistemi synon të pengojë terrorizmin dhe emigrimin e palishëm.